Shqipi, ako një këmi video 3, këtë radhjena me Forza Horizon 5. Kena me bërë diçka shumë interesante edhe ka për të përqy gjithë fansave të Mercedesave. Për momenti këtu jam me një Mercedes thjesht, si ata që shovim Shqipëri shumë shpesh. Ama kena me ble një Mercedes shumë të rallë në këtë loj, cili bon shumë shtrejnët, ama i kam bërë do pare për me ble. Ok, si që më të shifni këtu jena me një nga makinat më të bukët kësaj loje, që është AMG C63 S-ja. Ama nuk është vetëm AMG në këtë loj. Më thë makina që për jo flisja më parë, ishte një Mercedes AMG, që kam për t'ja dregu së shpeti. Këtë makinë që mune me pa këtu, mune me morë në auto show, që është veni ku blenë makinat në Forza. Ama makina tjetër nuk blenë do t'aty, se është shumë e rallë. Op, o, sa bukur kam kaloti. Kështu që jam i detyruar për me shku me ja ble njerëzve të tjerë, cilët e shesin shumë më shtrenjtë se sa kushton normalisht. Dhe ja ku jena te auto show, hym këtu, hym te Mercedesi. AMG. Dhe që mund të shifni këtu kena Mercedes AMG 1, që është makinë super sportive. GT Coupen, C63 Coupen, edhe GTR. Nuk është e klasa që po përmendja për parë, 2018-ës. Kështu që ne për ta marrë makinë do ikim këtu te Auction House. Bëjmë search, marka, na duhet një Mercedes AMG, modeli E63, confirm. Ok, ja ku janë këto makina tu, që pasarat shmimi, herë në fundit që ma e men, kjo makinë ka pas kushtu 3 milion. Ama më mirë që i pasra qmimi se në hargjën këtë lekët. Të marim këtë tu për marë. Nuk jem të vufare bas direkt për e blej. Yes. Që ta shif një pak, ja se si duket kjo makinë. Shtesht, nuk ke që atë i thush. Shtë. Bjen dashni me makinë. Këmë do makinat e mija tani, Mercedes AMG, dhe ja ku e kena, E63 sen. Marri makinën. O, bo, sa e buku që është. Tani kena për me shku në autostrad, mi pa top speedin, se mas tani kena me hy për ta rënreq, ta bëm atë buku, kena për ta bëhë dhe brabus. Shku që të shkojmë, ta shkojmë se ka top speedin tani para se me neqe, mas tani e probëm mas si ta neqim. Duçin gjazhje, tala pa hyrë ato trat, nice, jo keq, jo keq. O, arroba këtë që jena në Meksik të nuk jena më në Angli, të në të nënë në kundë të. Okej, të një përvashdo në ato strada. 270, 300 shërë e kapka kjo. Pa e nërë që e kapka 300 shërë, what the fuck. Kjo shpeti më. Okej, 300. Për ato ngrejt edhe 308 prap, 307. Ok, ta njën ato ngrejt normal që kam ullë pak këtësia. Ok, ta një fëllëm të ullë. 308, 309, 310, 11, 12, 13, 14, 18, 20, 320, ovla, what the fuck. E 25. Për që njështë të jetë, ka që pasë limitin nuk e. Për që njështë të jetë duke që ishte limitin. Ja, për pak 330 e kapte. Hajde, ishte 6, ishte 7. Fuck, sa të shku të 27, 28, atë të fëllu një malore. Fuck, o. 328 e ka limiti. Prap, super, o. Prita shumë më pak për kësaj, prita një 260.
Te shohim edhe interiorin si e ka. Po, këtë moderne. Tu ngjash shumë atë makinën e granitit. Që është fiksi e makina graniti, kështu ka pas graniti vetëm se kupe. Ok, pra shkim ta në eqim, ta bëjmë robust edhe vim e provim prap shpejtësinë. Ok, ja ku jena këtu, e bëna custom upgrade që me zjedh vetë se që du me neq. E neqim të jena dhe motori për momentin. Kjo nuk i bëk asnjë ndryshim gati, po po ja bëjmë. Ok, kjo i rrit shpejtësinë me pak. Edhe kjo i rrit shpejtësinë me pak. U, kjo i rrit neqve gjitha, kjo që e super. U, kjo janë gjenë të rritë ka shumë shpicin. Kjo gati kur qësë në droga. Prap ja rritë ka shpicin. U, prap gjitha, nice. Pasa shumë, o, kjo ja ullë ka... A, nuk ullë ka gjenë. Mune me eba, mune me eba. Pem këto. Edhe kjo ja rritë ka shpicin. Okej. Okay. Kjo... Srit ka kur gjanë, zboka kur gjanë, po përja vim prap. Okej, okay, shkim të frenat. Frenat... Ha, kjo pasa frenat speciale, përja vim. Shkim më atë mirat, kjo ull ka shumë. Nuk... Së besi që du me ull. Kjo e një moka, këtë përja vim. Ha, kjo... Bon gjanë. Ja fërco pak frenat, po... Ja, s'pja bëj. Kjo, jetë në gjëmë, veç fërco pak frenat. Kjo mrena gjas për për një mon, po nuk... Këti duke të shumëtut, po bëj këtë dytë në më mirë. Okej, okay, kjo... Okej, okay, kjo që ka më mira. Këtë për bëjmë. Shkojmë të kjo pjesa. Po e bëjmë. Këto nuk i bo kam një makines fare. Kjo, ok, po e bëjmë. Kjo, në shoka kur gjo, haq. Për që ka kjo off-road, drift, rally, sport, race, në duhet, no? Regull, rotat, rotat, mod, këto i rrisin shpejtësin. Ama... Top i vej. Semi raised, më dhe në gjysëm për gara. Edhe tani më rrim të pjesa që duket. Okej, okay, nga Mercedes thjesht më ne më bo Brabus. Ose me ishtu këtë gjatë me bo si makin gara. Shama ne ndepim Brabus. Okej, okay. Pjesa mrapme është spoileri me bo me lënë kështu si e ka Brabus me i vu kështu garash ose Mercedesi pa të hiq. Tani, normalisht duhet ta bëj, tham që dhe bëjmë Brabus, po mu kjo spoileri s'po më pëlqe fare, kështu që dhe bëjmë pa spoiler fare. Edhe pjesën mrapme dhe bëjmë Brabus. Për ta shojmë, ta dhe të shkojë tani. Se di, nuk... Po e vej, se të më thoni këtë komente ma sa ne japë, si avune, se është Brabus. Hajt po e vej, po e vej. Së po bëk asë në dërshim, po e vej, mërë. Edhe këtë të funit. Këto i ullë kanë shpejtësin, shu që s'pja bëjmë. Edhe kjo pja ullë kanë gjitha, shu që s'pja bëjmë. Ja bëjmë install gjitha. Që kushto kanë 61.550 parë të lojës, i paguim. Okej, okay, tani erdhëm në autostradë, jena këtu me Brabusin dhe ta shohim sa ka shpejtësinë tani. Normalisht me numra është rritë shumë shpejtësia, po ta shohim kështu. Brov. What the fuck, që tani ota ka 300-shën. Okej, okay, 300 ha, kaloj shumë shpejt atë shpejtësinë që pati më përpara. 350. 360 370
375, 380. Tu gjithë të fekatër. Hajde, mas në shgë një. Të thë gjasht, të thë shtat, të thë nan, nan dhjet, në thë një, në thë dy, në thë katër, në thë pes, në thë gjasht. Kafe, në thë pes, ja, 396. Kështë shku 400. A, bre, 396. Fuck off, a, sa afer, për pak dhe kishu ka 400 zhen. Ama prap, 396, GG. Super, bravo i qef saj makine. Shumë e shpejt që e ka, edhe shumë shpejt e mërë shpejtësin kësaj herë. Së vonë në fare. Ok, pra kjo është e video për sot, shpesh që këtë përqy, tani që Forza është në rejtë online, do vazhdo me video me shok, edhe më sarëm e bëllak e subscribe, shina video në radhës, bye bye! Shka grup të bo më gat, du mush me pare, gat për mi gat, mus mu afroni, rini pak më larg, mus në tyroni me bo prak më gat, nishtë e vete shka grup të bo më gat, du mush me pare, gat për mi gat, mus mu afroni, rini pak më larg, mus në tyroni me bo prak më gat.